Besimtar katolik në Lezhë kanë kremtuar të premten e zezë, apo si që njëtë ndryshe, udha e kryqit. Ritualit fetar ju bashkuan dhjetra qytetar, të cilët u dhëhequr nga përfaqësues të klerit katolik, u nisën nga sheshi Gjergj Kastrioti dhe marshuan deri në kalane qytetit, duke kujtuar në këtë mënyrë mundimet e Jezu Krishtit. I peshk video qezës e Lezhës, Monsignor Ottavio Vitale, tha se e premtja e madhe është dita më e rëndësishme e javës së Pashkove dhe mesazhi që na jep Jezu Krishti është që të jetojmë në paqe dhe të duam njëri tjetrin. Premtja e madhe është dita në të cilën ne përkujtojmë mundimin e Zotit tonë Jezu Krishtit, momentin të cilën ka vuetur dhe ka vdekur për ne të gjithë. Jezusi na thotë se na jepë jetën e vete për dashuri. Prandaj, mesajë është që ne të gjithë të jetojmë në dashuri në bashkë vrazërimi me njëri tjetërit, duke jetuar për pashën, edhe në qëse në këte kohë ka që të vështirë, në duke të kundërta, në duke të që bota në mesonë të kundërta, por ne do të marim për si për mesajë që na jepë Krishtin, që është pikëriste, të jetojmë në pashë me njëri tjetrit dhe të duan me njëri tjetrit. Udha e kryqit vjen me 14 ndalesa dhe nëse cilën prej tyre, besimtarët bëjnë lutje dhe përkujtojnë mundimet e Jezusit. E premtja para Pashkës shënon ditën e kryqëzimit të Krishtit dhe vuajtjet e tij me kryqin mbi shpinë.